Dy testimet të bëra brenda 24 orëve për koronavirus i kanë rezultuar të ndryshme drejtorit të spitalit Jeton Zeçiri. Bazuar në aspektin shkencor, si pas ti, kjo është mundshme dhe e tolerushme, pa gjithashton se ky virus është i ri dhe ende nuk i dijen të gjitha veçorit pa e pasur të çarë gjendin klinike të ti. Testet është edhe një kurb në aspektin shkencor që mund me rezultu ose me qenë gabimisht, mirë pa ajo është 1% shumë e vogël. Duke bazuar që nuk kisha simptoma klinike edhe pas aspektit të një testi serologjik të cilët nuk kam kryu antitrupa, e kam përsëritur testin dhe kam rezultuar negativ, kështu që nuk është faje as i mikrobiologëve të cilët e morën testin, po është ajo kurva e cila në aspektin shkencor është e tolerueshme. Aktualisht në komunën e Ferizajt janë bërë një numër i madh testimeve dhe po pritet rezultatet e tyre. Drejtori thotë se gjendja është alarmante, teksa kërkon që të respektohen masat mbrojtëse në mënyrë që të iket masave shtrënguese. Mësohet se në spitalin e Ferizajt pothuajse çdo ditë ka raste të reja. Po, na vazhdimisht dje në qytetin tonë të Ferizajt i kemi realizuar 52 testime, të cilët jemi në pritje të rezultateve. Një ditë më parë kemi bërë edhe 22 testime, që gjithashtu jemi të pritë rezultatet. Unë më i mirë thonë lirësht që gjendja në qytetin tonë, po edhe në Republikën e Kosovës, po lirësht më i mirë thonë edhe në rajon, gjendja është alarmante, arsyeja është që është një rritje enorme e rasteve të prekur nga koronavirusi, kështu që e vetmja mundësi për të bërë një parandalim është që ne të rrisëm vigjilencën, dhe ajo vigjilencë është mbajtja maskës, distanca dhe higjena. Në këtë mënyrë ne mujna me evitu dhe me orë deri në atë gjendje që mos me kriju masa shtrënguese nga qeveria jonë, të mos izolohemi si shoqëri, por të rrisim vigjilencën dhe në këtë mënyrë mund ta kontrollojmë një gjendje të tillë. Sa i përket spitaleve, ne vazhdimisht kemi pranime të reja, si raste të dyshuara, të verifikuara përmes rentgenit dhe analizave laboratorike. Në spitalin e Ferizajt të hospitalizuar janë 3 persona, donë se pranime ka shumë, por që pas trajtimit dërgohen në vetë izolim. Në mesin e të infekturëve bëhet e ditur se ka dhe personel mjekësor i cili u shkakton probleme autoriteteve shëndetësore. Në spitalin tonë të Ferizajt për momentin janë 3 hospitalizime të cilat janë duke observu. Vazhdimisht kemi pranime, të cilat ato pranime ne që i konsiderojmë në aspektin klinik që janë të dyshuara dhe gjendja tyre është stabile, ne i dërgojmë në vetë izolim dhe i morëm mostat për testim. Dhe momentin që dalim pozitiv, është trajtim tjetër si pas protokollit për trajtimin e COVID-19. Mirë po, në qoftë se gjendja tyre përkëtsohet, do më thonë, këto raste dërgohen në qendrë klinikë universitare, konkretisht në klinikën infektive. Në spitalin tonë të Ferizajt, do më thonë, i kemi 4 mjek, të cilët janë të infektuar, të cilët janë në vetë izolim, i kemi edhe 2 mjek, 2 infermier të cilët janë pozitiv dhe janë të vetë izoluar. Gjithashtu në pritje të testit, jemi edhe për 6 punëtor tjerë shëndetësor, të cilët kanë simptoma, janë vetë izoluar dhe jemi duke pritur rezultatin e testimit. Ndërsa presim që të hënën, ta rrisim numrin e të testuarve në spitalin tonë, që ta dim gjendjen si është në këtë kohë. Ndryshe në këtë qytet po apelohet vetëm për respektim të masave parandaluese, në të kundërtën rreziku nga infektimi është i madh.